Sot në një vizitë tek mikja ime Elona, e cila pas një eksperience mbi 18 vjeçare si laborante ka hapur së fundmi klinikën Arel në Astir. Me një ekip të zgjedhur profesionist dhe me laborator brenda klinikës, Arel ofron një gamë të gjerë shërbimesh me materialet më bashkëkohore për të gjitha problemet e dhëmbëve, si terapi, mbushje estetike, kirurgji, implantologji, ortodonci, ura metal porcelan, full zirkon, proteza të ndryshme, trajtime estetike, grafi e të tjerë. Sterilizimi, higjiena, korrektësia me pacientët, po ashtu janë kryefjalë e kësaj klinike e cila ka tërhequr menjëherë interesin e qytetarëve, jo vetëm në zonën e Astirit, por edhe më gjerë, madje edhe të emigrantëve. Arel në Astir.